Reforma strukturore duket se do të jetë themra e akilit e reformës që pritet të kryhet në administratën shtetërore. Kjo reform do të përcaktojë edhe numrin e punonjësve të administratës. Sipas burimeve qeveritare, por edhe nën presionin e institucioneve ndërkombëtare financiare, pritet që shkurtimet në administratën e lartë shtetërore të kapin rreth 30% të numrit të punonjësve. Nisur nga nevoja urgjente e rikonceptimit të administratës dhe me qëllim implementimin e programit qeveritar, Kryeministri Rama ka kërkuar në mbledhjen e djeshme të qeverisë që ministrat të sjellin shumë shpejt reformën strukturore të ministrive që ata mbulojnë. Po dje, në mbledhjen e qeverisë u morën edhe disa vendime të tjera që kanë të bëjnë me përcaktimin e fushës së përgjegjësisë shtetërore të Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë, Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes, si edhe Ministrit të Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin. Dhe vendimi i dytë kishte të bënte me përcaktimin e fondit për funksionimin e ministrive të reja.